Jemi drejt për drejt në lidhje të drejt për drejt me Vjosa Musliu, e cila është asistent profesor në Universitetin e Lirë të Bruxellit. Vjosa është duke qëndruar në Bruxell, ne do të pyesim atë se çfarë ka ndodhur sot realisht në kryeshtetin evropian në Bruxell. Kemi raportuar për disa shpërthime të një pasnjëshme që ka ndodhur në kryeshtetin e Belgjikës në Bruxell, në aeroportin e këtij qyteti, kryeshtetit të Belgjikës, por edhe në metron kryesore. Vjosa, përshëndetje. Përshëndetje, Met. T'lutem, a mundesh më na tregu pak fillimisht për shtypjet e tuaja, çka ndodhi sot realisht në Bruxell? Po sot nuk kesh asnjë ditë jashtëzakonshme, unë e kisha marrë trenin prej Gentit për marrë në Bruxell, rrugë të cilën e boj 5 ditë një javë, për shkak se punoj këtu. Edhe gjatë rrugës, 35 minutë që prej Gentit në Bruxell, u informum në tren për dy shpërthimet që kishin ndodhur në orën 8, rreth orës 8 në aeroportin ndërkombëtar të Bruxellit. Unë trenin e kisha marrë rreth orës 8 e 7 minuta, edhe në ndërkohë sa kishim hynë tren, fakt u lajmëruam për këtë incident. Edhe gjithë si unë edhe krejt udhëtarët e tjerë që ishim në tren, filluam e para me i kontaktu njerëz potencial cilët e dishin që mundën me qenë në aeroport në atë kohë, edhe me i pa direkt lajmet edhe raportimet, sidomos në Twitter për ato që ka pëndodhke në Bruxell. Mirë po, duke qenë se Bruxelli ka pas një epizodit të tila me sulme ose me paralajmërime për sulme, është interesant me potencu se metropolet e kanë atë aftësi, dhe më thonë jeta nuk pushon, ritmi nuk pushon automatikisht, edhe pavarësisht krejt ndjenje së panikut, njerëzit vazhdun mas udhëtimit me tren, vazhdun dikush me marë tramvaj, dikush me marë metro, dikush me marë autobusin për me vazhdun në destinacion. Kjo, do më thonë, edhe pas sulmeve të para që u raportuan, njerëzit vazhduan për të udhëtuar, vazhduan punën e tyre. Me një lidhje pak matë fort me telefonin, dhe më tonë i kishe krejt njerëz ma shumë se zakonisht që ishin telefon kryesisht të folë, mirë po prapë se cili vazhdojnë rrugën e vetë. Ashtu që shvazhdova edhe unë. Edhe unë vazhdova me marë metron për me ardhë të vendi i punës. Kampusi Universitetit e Lirë të Bruxellit është 9 stacionet të metros larë prej stacionit qëndror të Bruxellit. Për shkak se këtë dit u blokun komplet rrugët e trenave, trenin ndaloj në stacionin e jugut, edhe dikun ishin nështë 16 stacionet tjera që unë duesha me i bo me metro për me ardhë derin pun. Edhe unë e kom lonë metron të e marë parasysh që nuk e pashë që nuk ka shansë me mri në pun me atë loj trajektore të rrugës, e lash metron edhe vazhdova me hecë derin në një farë distancët caktume dhe mande eventualisht me marë një tramvaj për me mri në pun. Edhe gjatë rrugës, sa kom lonën metronë dhe kom vazhdu me hecë për me gjithë një tjetër transportit, telefoni jam ka fillu me qenë ma shumë se aktiv, dhe më thonë fillova e para me marë telefonata prej familjarve, prej njerëzve cilët në njofin, përshkak se kishë ndodhë shpërthimi në stacionin e metros Malbec, i cili është shumë afër qendrës ku janë të stacionu me strukturat dhe institucionet e bashkimit evropian. Ku ishe ju në atë ku? Ku ishe ju në atë ku kërë ndodhë kërë shpërthimi afër metros, afër qendrës kërësore të bashkimit evropian? Unë atë ku kom qenë të ecë në drejtim për me shku të tramvaj mëj afërt, nuk jam shumë e familiarizume me rjetin e tramvajve në Bruxell, edhe e kisha përshtypin që asë nuk e di ku jam, dhe më thonë, edhe ka ndodhë telefonata për me më rikujtu që për me madhon një farë sensit të hapsires në fakt ku jam. Duke qenë se partneri janë punon pikrisht mu rrëzë stacionit Malbec, normalisht që situata u tensionu shumë a shumë për mu, për vetë faktin se nuk arisha me vënu kontakt me ta, me marrë vesh qka ka ndodhë, edhe sirenat policis që normalisht vazhdun me qarkullu në për qytet, edhe ka marrë një autobus me cilin kom ri në stacionin Tjefri, prej ku kom ecë deri të universiteti, edhe në ndërkohë jo mundu me për cilë situatën, me jodhon përgjigje njerëzve cilët me drejt po kërkojshë me dit ajo mirë, të e dit që unë zakonisht e marë atë metro për marë të në punë.
Vjosa, a ke arrit me kontaktu me familjarët tuaj në Kosovë? Ai ke qartësuar që Vjosa është mirë, që njerëzit me cilët punon ti, me cilët jeton atje, janë mirë dhe gjithçka tashmë i është kthyer normalitetit. Në kohën ku ne po bëjmë intervistën, kur po realizojmë këtë intervistë është ora 11 dhe nuk ka ndonjë raportim tashmë që ka ndonjë sulm tjetër. Çfarë po ndodh realisht në kryeshtetin e Belgjikës? Unë jam kontakt vazhdueshëm, si thash, me partnerin tem i cili për momentin është i izoluar në ndërtesën e tij të punës në Malbec, shumë afër Malbec në fakt. Edhe ashtu si kurse atje, edhe ndërtesa e Universitetit të Lirë të Bruxellit është momentalisht e bllokuar. Ne ju kemi lajmëruar studentëve mos me marr asnjë lloj të transporti sot me ardhmë në universitet, ligjëratat janë anuluar, edhe ndërtesa e universitetit është e aksesueshme vetëm për punëtorët e universitetit. Kjo është sa i përket kampusit, hapësirës së kampusit, e cila prapë se prapë konsiderohet si pjesa më pak vulnerable, kisha me thonë, për sulmet terroriste të tilla. Mirë po, me ato që po ndigjojnë në përmjet telefonit, me ato që po ndodhë në për hapsiren rreth Malbec dhe Arlua, ose komplet hapsires ku janë dvendosur në institucionet e bashkimit evropian, situata është vazhdon me qenë e tensionuar për shkak se ka vazhdimisht patrolla të policisë, njerëzit janë mbyllë në për hapsirat e zyrave të tyre deri sa të njoftohet që gjendja i është rikthy normalitetit. Unë këtu përballë zyrës e komendë stacionin e trenit edhe dy stacionet tjera të tramvajt edhe vrehet një mungesë e njerëzve, mungesë totale e qarkullimit, për shkak se trenat kanë pushu se funksionuari, një ashtu vlenat për të gjitha mjetet tjera të transportit. Kjo është pamja të cilën e kom tash vizualisht edhe emocionalisht prej Etelbek hapsirës të Bruxellit. Unë kom kontaktuar me disa persona të cilët janë duke jetuar në Bruxell apo në qytetet tjera të Belgjikës. Realisht është një shqetësim, një panik i madh edhe në mesin e tyre. Nuk dihet sakt a ju po ashtu keni shumë mjesh në Belgjikë, shqiptar, kosovar, të cilët jetojnë dhe veprojnë atje. Keni kontakte se çfarë realisht ku kanë mund të qëllojnë këta njerëz, apo ka ndonjë shqetësim se në mesin e viktimave mund të ketë ndoshta edhe një ndonjë kosovar apo diçka të tillë, sepse nuk kemi raportime të sakta për numrin, është 10 apo 13 njerëz të cilët kanë psuar nga këto sulme atje, mirë po nuk dihet identiteti i njerëzve të cilët kanë vdekur nga këto sulme. Deri tash se po flasim, numri i të vdekurve ka arrit në 21, pra nuk është 13 siç është në mëngjes. Tash para intervistës me ju e kontrollova prapë dhe vazhdon me u rrit numri i viktimave. Unë normalisht që më kontaktu edhe prej shumë njerëzve të komunitetit shqiptar, me cilët kam afërsi në Belgjikë. Shumica prej cilve janë mirë, sidomos ata që janë jashtë Bruxellit janë më pak të rrezikum prej këtyre ngjarjeve. Deri tash nuk kam asnjë informat nëse dikush ka psu prej këtyre sulmeve. Ambasada e Shqipërisë në Bruxelles ka informuar se nuk ka shtetas shqiptar, jo kosovar, por shtetas shqiptar që janë të lënduar. Nuk di nëse ambasada jonë ose ambasada Kosovës ka lëshuar një komunikat të tillë. Por kaq është sa i përket kësaj që mund të them për momentin. Për fond, Vjosa, pse u prit? Ju keni qelluar jashtë në kohën, si është pritur nga njerëzit të cilët ishin duke shkuar në punët e tyre, në drejtimet e tyre, kishte panik? Po shiko, nuk është hera e parë që Bruxelli mbyllet në situata të tilla, as kërcënohet. Edhe po flasim për këto sulme të cilat ndodhen vetëm 4 ditë pas arrestimit të dyshuarit kryesor për sulmet e Parisit. Shumica e njerëzve të cilët ishim në metro kur dolëm prej aty, e pam që është e pamundur me marr mjetet tjera të transportit sepse nuk punojshim për momentin. Sidomos pohet fjalë për metro u bloku komplet. Edhe vreni mobilizimi njerëzve, domethënë njerëz që deshin prej dritareve për me informu cilat rrugë duhet me i marr sepse njerëz të njohin Brukselin veç përmes linjave të metros, jo detyrimisht edhe në përlagje. Po shumica prej nesh për një më nuk dishim kah me shkumo sepse nuk janë
nuk janë parim ato lojë të cilat i kemi hecë ose u adim rrugë. Po njerëzit në për këto lojë të vogla ishin shumë të gatshëm e të ndihmu, qoftë me GPS ose qoftë me kontrolu rrugët prej mreda, përshka se dhe telefonat të blokun për një periudhë shumë të shkurt kohore. Panik, ndoshta, jo, mirë po edhe një gjendje jo e mirë, jo e kanëshme. E thashtë edhe ma herët, metropolit asë njerë nuk e kanë luksin me u bloku komplet edhe në rast kur dodhin këtë sulme. Vjosa, falënderit shumë për këtë paraqitje. Falënderit me që të të mirë.